është zbuluar se jo vetëm duani vret, por dhe Viagra vret. Madje keq fare. Këtu na kapote fare tash. Urno. Çfarë? Mori Viagra dhe më pas vrau gruan sepse refuzoi të bënte seks me të. Dakor? Sa këmbën. Kjo ka ndodhur në Itali dhe ky tipi që thoni ju, ne, ishte 80 vjeç vëlla. Ka qeri? 80 vjeç. E kuptoni se ku ka arritur njerëzimi? Nuk përmbahet ai biri botës, nuk përmbahet fare. Allah, ke nati? Ua, edhe tret thotë që më vret atje ku nuk më vritem na një herë, më nuk vritem na një herë. Tani ka ndonjë moral, pse më na thotë, mos tim Viagra apo mos vrasim gratë, kush më bëti? E di si është puna mirë që më kujtove këtë temë. Morali është që këtë vit të ri, ky vit i ri nisi i bardhë, siç u thash. Nisi aq i bardhë sa që s'kishte nga mande më. Hyri kaq kokainë në Shqipëri, edhe në blok për vit të ri vëlla është bërë kërdia. Kështu që unë kam një sugjerim për ju. Vetëm unë e paska më unë për këta. Po të... kam një sugjerim për ju, po ti pive u bëhe spata, por mos pini kokain, pini Viagra.